Mirë, deri tani ju keni ndjekur këto fjalime që janë mbajtur përpara bashkisë në këtë protestë teksa avion edhe hedhja përveç se molotove që ne pam pak më parë edhe e mjeteve të tjera në derën e bashkisë. Kanë mbërritur eksponentë të opozitës, sikurse edhe nga Alianca për Teatrin që janë organizatorë të kësaj proteste dhe moto është e njëjtë, dorëheqja e veliajt. Shohim përsëri hedhje të molotovëve, policia ndërkaq përdor ujin për të shuar zjarr. Janë disa të tilla që hidhen përsëri. Kordoni i policisë vijon njësoj, madje edhe me përforcime të tjera. Pak më parë ju ndoj që të aktorin e njohur zotin Medi Malkaj në fjallën e ti në këtë protest, është e disa ta herë që merë fjallën zotin Malkaj në protestat të ndryshme, dhe ta se policët nuk po e bëjnë si që duhet punën e tyre, a i theksoj se duhet që të reagohet ndaj kryeministrit dhe qeverisë të ti të mbërë.